bashkë pasoni mirë. A pa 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 pa. Gjelan Kroaci këto Kërë këtë për Kosovës Pra Milanes Kanë dhe veç këm Ja kam bëjë rrëth Kosovës A pa këtëjnë atash apet Kësë metë për Gjermani Mirë pa shkan Mu ljadhë dhe më ljadhë të bëllë Po Një unë që a ljadhë shumë Qërë që e kam bëjë Vishë pa flenë Si shen? O njërim për mu O njërim për mu Ka shumë vishkoj edhe njërë atyla Me njërë këtë nga petë për Kosovë